Për shëndetje, shikus të mi, sot e ku më vendosmi pregatit të kifle për bërësi ti kemi këtu, 188 ml tomël, 188 ujë, vaj i kemi 100 ml, 2 vej për mili u sipri, 2 të kuqa të bardë, ja qesmi 2 të verda, edhe shikjer kemi 40 mg. Kryp dhe një kvasac. Bismillah, pregadisim brunin e trushitim. Farën e bukës, një paqet të lakt, ose të tërë që shdo të jeni, qesmi ujin, e qesim tunglin, dhe i përzina, qesim shikirin, 40 mg tash, dhe i përzina së bashku të dyjet, milin këtu 700 gram, këtu e kemi 1 kg, a 700 gram shkoj për qëtë recept. Bismillah, i trezon të omlin edhe farën e bukës, të qismi të erdët e vjallove. Qesim vaj 100 ml dhe i përzim të gjitha qesim pak mill. Millin e përzim pak me farën e bukës, me kretë, arqim bashkë, në kapakun edhe në trinjo 10 minuta e lonë të pushojnë, para është e gati, që ka ardhën, u trashën, si aqesim, millin, dhe e sitim, kadal, kadal, dhe do të punojmi me të me lukës të përsina. Rosën e tavolinës, bukës, brumën e kemi gati, kemi në gjeshur, mirë, e lomë shti 30 minuta të pusha, edhe mbulojna, edhe brumën e gati, brumën e ka ardhën i kipleve,
mbështinetur po shojnë 10 minuta. 10 minuta, fa u ziluna. Këtu kemi 100 ml buder. Ja nisim ti pregatisim. Puderi qesim. I flet 30 minuta duhun me lejto, duhun me arë 30 minute. Jam bo dojna e ku ju e folit kushinës. Qesim pak falderam, këtu i kemi di veze të plota. Qesim pak falderam edhe i lina me këtë kuq të vejës. Këto recepti është si kifre, njojta modeli është qeter. Qeter modeli ku punua qeter. Qesim ka pak sosam. Izbukurojna me sosam. Furën e kemi gati. Edhe ishtim në furë. Që pjekim, a fërësisht nuk e disa minuta në bomi, va? Kifle dhe gati, ku më pjekën. Ora prej forës, kanë dalë të mira shumë. Këmë pjekën. Materialin e kifleve kanë. A mu jonë të mira si drënda fila modelin e kanë. Tjetër shumë të mirë. Shumë të mirë. Shumë zotin në rruert të pjekura ngërfumët i ursin për një të njajta. Sëngjer, kejtë sëngjer jorë, të pjek me ti njësoj, të buta, të mire.